E shikoj pozitiv faktin që do ta hetoj SPAK, por e shikoj me shumë pesimizëm faktin që SPAK po bënte luftë që të mos ta merrte në hetim këtë çështje. Dhe kjo nuk është një shenjë një mirë. SPAK do të jepte vullnetin të ishte e para që të kërkonte që ta hetonte këtë ngjarje kaq të rënd, kaq tragjike. U kemi të bëjmë një krim shtetëror dhe provat bëjnë mu, janë aty të gjitha. Dhe nuk e kuptoj këtë tërheqje të SPAK-un që të mos ahetonte 21 janarin, por fatmirësisht u vendos që SPAK të ahetoj 21 janarin dhe shpresoj që të bëjë një hetim të drejt profesional dhe të pandikuar nga presionet politike dhe të japë dënimin e merituar për të gjithë ato personat cilët janë përgjegjës për atë ngjarje të rëndë, si nga shteti, nga qeveria e cilë ka qenë në krye të detyrës atë ditë ku ka ndodhur ngjarja aq e rëndë, po ashtu edhe për opozitën e cili i nxori njerëzit përmish për top të protestonin aty dhe vetë u larguan dhe protestuesit u vranë në mes të ditës nga garda, ku qelluan drejt për drejt drejt protestuesve të pafajshëm, po ashtu dhe opozita e asaj kohe e cila i nxori popullin në rrugë përpara kryeministrisë u larguan dhe rinin fshehtas. Vetë nxorën njerëzit e pafajshëm të protestonin, duhet të bëhet një hetim i thelluar, duke filluar që nga kryeministri Berisha, gjithë halka deri tek i fundit, te gardisti i fundit që ka qelluar me armë zjarri, por edhe te pjesa tjetër e opozitës, pse i nxorën njerëzit përmishër për top? Çfarë bën? Po këto që janë në pushtet kanë 12 vite, pse 10 vjet, 11 sa kanë pushtet? Vetëm 12 vjetën ato. Se mbaroi. Edhe rrezik do marrin edhe mandatin e tjetër me këtë opozitë që kemi sot. Nuk e di, është vendi pa shpresë, është bërë për të larguar fare nga ky vend, por është turpë të larguar sepse duhet të jemi këtu që të bëjmë më të mirën për vendin tonë, por kjo politikë e sotme po e shkatron të vend dhe nuk ka asnjë shpresë për qytetarët shqiptar, duke filluar nga uni i parë, nuk kam asnjë shpresë nga të dyja palët, edhe për 20 janarin duhet hetuar të dyja palët, por pala kryesore është autori e vrasjeve. Autora që ka vrarë protestuesit. Po, çoj kryeministri Berisha. Katër individ që unë. Çoj kryeministri Berisha, ministri i mbrojtjes, gjithë xhirë gjithë halka, deri te gardisti i fundit që ka qelluar, duhet merren në hetim nga SPAK me imtësi dhe të marrin përgjegjësi kush ka urdhëruar të qellojnë gardistët drejt protestuesve. Mbaroj hetimin për këto, kush është fajtor të dënohet, pastaj filloi të hetimi edhe për opozitën e asaj kohe që nxor njerëz për mishër për top dhe vetë u larguan rinë të fshehur nëpër kafe, duke parë në televizor. Familjarët e të ndjerit Alex Nika disponojnë një provë të cilët kanë pasur dhe kanë vetëm besim për t'ia dorëzuar SPAK-ut. Mendoni se do të rëndohet pozita ndajish kryeministit Berisha po dhe ndajish gardizje, sepse familjarët e të ndjerëve që kanë humbur jetën janë duke diskutuar dhe janë duke shpresuar dhe ata shpesher janë prononcuar në media që ka thënë nuk ka pasur një hetim të plot për 21 janari. Në anën tjetër, nëse shikojmë ish ministri i brendshëm në atë kohë që është kryetar i Partisë Demokratike zoti Basha, është prehur në zërin e Amerikës në një intervistë që ka pasur për zërin e Amerikës, ku ka thënë jam i hapur dhe mbështet drejtësinë të jetoj edhe për 21 janarin, mos të përdoret më kjo ngjarje politikisht, dhe gjithashtu ka thënë unë e di rolin tim dhe jam i pastër dhe nuk kam asnjë ngarkesë që të ndryj apo të komentoj vendimet e gjykatave. Jam i hapur dhe mbështes përsëri drejtësin për çdo çështje për ta hetuar. Ju vetë familjen e Aleksit, ndjerit Aleks Nika, që i cili do të depozitoj dhe një material ekstra. Mendoni se pozita e ish-kryeministit Berisha do të rëndohet? Po, pozita e ish-kryeministit Berisha do të rëndohet, janë prova të forta, dhe shpresoj që SPAK t'i marrë me seriozitet dhe t'i hetoj me profesionalizëm dhe pa u ndikuar nga presionet politike të zotit Berisha. Dhe mendoj që provat që disponon familja Nika dhe provat e tjera që do dorëzohen SPAK-ut do jenë të forta dhe të pakundërshtueshme për të çuar personat përgjegjës drejt përgjegjësisë penale. Sa i përket deklaratës së zotit Bashë, kryetarit të Partisë Demokratike, vlerësoj si deklaratë, një deklaratë e cila tregon që në atë 20 janar tragjik roli i Bashës ka qenë vetëm si kukull. Basha nuk ka dhënë asnjë urdhër, pasi të gjithë qeverinë drejtonte zoti Berisha. Të gjithë ministrat ishin thjesht kukull, nuk kanë bërë asnjë lloj detyre të ministrit. Të gjithë qeverinë kontrollonte zoti Berisha, sidomos me 21 janar, çdo gjë është kontrolluar nga zoti Berisha. Basha nuk mendoj se ka pasur ndonjë rol, por do të jetohet dhe roli i tij si ministri i brendshëm, çfarë komunikimi është ka pasur. Kryesor, duhet të jetuar. Kuptohet qartësi se çdo gjë është urdhëruar nga kryeministri e saj kohe zoti Sali Berisha. Kjo kuptohet edhe nga deklarata e kryetarit të Partisë Demokratike aktuale, zotit Lundzim Basha, i cili thotë që jam i gatshëm të
të lë drejtësinë të flasë, të bëhet timin e duhur, tregon që ky person nuk ka pasur dhe nga provat dhe nga informacionet që un kam, nuk ka pasur rol në 20 janar në urdhrin që është dhënë gardizve. Personazhi kyç në këtë çështje është zoti Sali Berisha, kryeministri i saj kohe dhe do të fillojë hetimi që nga koka dhe të fillojë gjithë sinxhiri të gjithë halka deri te gardisti i fundit i cili ka qelluar me armë dhe mendoj që SPAK ka në dorë dosjen më të rëndësishme të viteve të fundit për të hetuar një krim i cili është një krim shtetëror. Thashë do ta hetojnë nga të dyja palët. Igli, dhe një pyetje të fundit edhe për shkak të kohës tuaj, duke qenë se keni agjendën tuaj, Andrea Prendi, i shefi gardës, mendohet se është larguar, keni informacion, është brenda territorit shqiptar apo është larguar? Nuk kam informacion, por këtë duhet ta vërtetojnë autoritetet përgjegjëse, nëse ky person është brenda territorit shqiptar apo është larguar. Dhe mendoj që me hetimin e 20 janarit nga SPAK do shohim shumë persona që do të largohen jashtë territorit shqiptar apo do të fshihen drejtësisë, pasi ka shumë persona përgjegjës, duke filluar nga koka deri tek më i vogli.